Kupton, s'ka lidhje. Unë mendoj se nesër nuk del asnjë. Është edhe diçka. Edhe ata edhe na e thanë, dhe me të drejtë. Big Brother nuk është vetëm pjesa e lojës së skemës, ne të gjithë po lozim, por është edhe pjesa e ndjeshmërisë e tjerë. Dhe unë prandaj ta them këtë gjë. Okej, lojë bëjmë gjithë strategji e tjerë. Është bastardizu kjo loja, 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 skema, skema. Edhe ata na e thanë. Edhe Casey vazhdimisht ma ka thënë mu këtë kur ka në fillim. Hiqe këtë loja, loja, loja. Se si duket për jashta, kupton, ma ishte informacioni i vogël nga jashtë. Pas ka qenë komenti, kam përshtypjen unë, me çka kuptova nga Casey, dhe tha: "Lorna, hiqe këtë loja, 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 skema, strategjia, që flisnim, sepse me sa duket, ai s'ma tha troç, po ma bëri me shenjë, do të thënë që u kuptua, si duket nga jashtë, apparently, kur neve na komentojnë reelsat, po aludoj unë tashi, si nga deduksioni im dhe inteligjenca ime, qa piketoj unë nga jashtë, komentokan këta ngelen loja, loja, loja. Pra gjëja nuk duket më e vërtet, duket sikur po bëjmë thjesht një lojë shahu. Dhe okej, mund të jetë interesante, mund të jetë strategji nice, por nuk ka emocion. Kupton? Dhe tani, unë seriozisht po ta them, po ta kam shumë seriozisht. Unë dy herë që nuk i kam fol mirit gjatë ditës, që si kam fol, të betohem s'ka qenë për punë loje. Po vërtet më ka bo me nerva. Hera e parë, dhe më tha, dhe ma tha thënë edhe vetë. Ti tha një herë të bërtita, unë tha dhe s'ta kisha tha me ashtu, tha o burr, tha kujt i, si që të thot mirë, kujt i bërtas unë e nekni, një herë të bërtita dhe ti s'më foli gjithë ditën, dhe është e vërtet. Dhe një herë tjetër ka qenë këtu për jashtë, kam qenë me Stinën me këto, po më bezdis, ma bone mu. O what? Okej, s'flas, bye. Kupton, nuk ishte komplet, kaloi komplet personale, kupton? Se s'kam arsye mos t'i flas. Unë i flas Kristit. Kristi më thot, do të nxjerr jashtë, okej. Të putha, më plasi shumë. Në këtë sens, duhet jetë gjëja shumë, kupton? Nuk duhet jetë e stisur. Qoftë edhe ajo gjëja që doni të bëni, domethënë pse duhet ta stisur patjetër? Unë e kam parë, kush është nominim? Hajde të si, ajo tjetra që doli. Do zihem unë me o vlla, ti nuk zihesh dot me mua, thjesht se të vjen do me bo llogaritën tash të zihesh, s'du me.